Miq, jemi sërish me Madam, filloi shtatori, fillon emisionet. Unë në studio kam dy njerëz shumë të dashur për këtë televizion, për këtë shtëpi, për mua, për të gjithë stafin. Me neve në Madam është Albiona, mirë se erdhe Albiona. Përshëndetje Antigona, mirë se gjeta. Edhe keni, Ken, mirë se erdhe. Përshëndetje Antigona, mirë se u gjeta. Ka qenë një verë bajagë e zhurmshme, me shumë ndodhi. Edhe ju dy keni qenë për herë të parë bashkë këto në verën, me sa kom ujtën me ju përcjellën për rrjetet sociale. Si keni kalu? Shumë mirë, për momentin jemi shumë mirë. Në fillim kemi pasur pak ato mosmarrëveshjet tona, nga pak debat, por për momentin jemi shumë mirë, kemi kaluar shumë mirë dhe do mundohemi që të kalojmë akoma dhe më mirë së bashku. Shqyqy që kemi njëri tjetrin dhe këto vështirësitë e fillimit e kemi kaluar bashkë. Bravo. Albion, Ismail Humi, si ka ndikuar ty edhe si e ke kaluar këtë verë? Antigona, fillimi pas daljes për Ismail Humi të kom pak i vështirë, po shoqëri Zotit e kom pas kenin nga të vetit edhe mendimin e Zotit edhe me kenin, i kena kaluar këtë sanët bashkë. Ta është mirë jena. Si t'i shdu kur ke dalë prej shpisë edhe si ka qenë ai momenti i parë, i pakti i parë me publikun, a ke mendu që e ka që famshme? U konë shumë mirë, se këna po që kena jashtë shumë njerës që na kanë bështet, na kanë dhonë dashni edhe u konë djenjë shumë e veçantë. A ke qenë e lumëtën? Shumë e lumëtër. Ken, ti si e pote me, si u balafaqove me realitetin jashtë kur dole? Për mua realiteti jashtë ishte shumë shumë i bukur. Do t'i falenderoj nga zemra dhe t'i përshëndes gjitha të njerëz që na kanë falur dashuri, na kanë përshëndetur jashtë masë shumë, për ditë na pyes si jeni, ju nevojitet gjë, si po kaloni. Fillimi ishte i mirë, i kishim pak kisha pak ato reflekset e jo mikrofoni, jo najer, shkosha në dush me të mbathura, ke parasysh këto veset që kemi pasur nga shtëpia, po shumë shumë mirë. Ju falenderoj nga zemra që na keni dhënë atë mundësi, sepse për mua dhe besoj edhe për Albionën është një eksperiencë jashtëzakonshme që kurrë nuk do ta harojmë dhe ju jemi shumë mirënjohës. Mirë shumë Albion, ti a ke pas kësi të lashe me umësu që nuk po të këqyrë më kërkush? Unë e kum pas probleme me shtë kamerave, se me nëjsha që jena halonën me nëgjimin e kamerave, ka një herëm shka ishin sytë në domë kështu nalt, ose qosha, po mirë, ta një adaptum. Sa kokt ka zgjatë kjo adaptimi me jetën e re? Adaptimi me jetën e re, ka zgat valla, që ato dy javët e para nuk është, mu do ke që jam halo këtu mrena në shpeve që i lëp shaka janë kamerat, ku është mikrofoni, po tani umësum. Qka, atë mungon diqka nga shpia, cila, qka është ajo gjaja që thu që të mungon të ashtë që si e aty brenda? Po, më mungon shumë se u zgjoni me orarë, kishim një aktivitet për të bërë, kishim dhe një triumf për para që kërkonim nga dita në ditë, nga momenti moment që të arrishnim sa më pranë. Më pëlqenin shumë sfidat që na jepte Valon Baba, ditat e prajmit, ato momentet hënave dhe të prentëve që ulnim të gjithë së bashku dhe prisim dhuratat e publikut që të kishim një komunikim me ta. Më thënë drejtë më mungon komplet e gjitha si eksperiencë. Albion, ka qenë e mahnitshme. Ti? Antigona, mu mungon qëto sen, se sa jena mrena këtu me në njeri që a dal jashtë pak qlirona, po kur je jashtë tani të mungojnë se nashtë edhe debatet e ti për ta që kena pas, jashtë mërmalli se në këtu mrena kena pas një bot në veti me qata persona që në kanë rëtu, edhe të mërmalli shumë jo pak. Interesant është, po mas shumë ti qka të mungon, kur del pjesa i shpije është vëmendja, a ju ka mungu vëmendja, a keni pas për publikut vëmendjen edhe mas jeni dalë jashtë? Jo, për vëmendjen nuk është që nga ka mungu, se qështë tash edhe parëzit nga kanë dhonë publiku shumë dashni edhe faliminderit shumë për krejtve se për një me nga kanë bo mundi shumë mirë. Ken? Vëmendjen e kemi pasur shumë. A ke pas popularitet e në Tiranë, apo vetëm Kosovë? Po, dhe në Tiranë, me thënë drejtën jam habitur, sepse nuk e prisja dhe nuk e mendoja që isha parë aq shumë nga trevat e Shqipërisë, sidomos qytetet e Tiranës e tjerë, sidomos dhe nga qyteti Shkodrës, kemi pasur shumë njerëz që na kanë dashur, na përkrajnë, na komentojnë. Vëmendjen e kemi pasur shumë mirë, on top mund të them. Dhe më vjen shumë mirë që ka pas kaq shumë njerëz sa që as nuk e kemi imagjinuar që kanë qenë gjatë gjithë kohës duke na parë dhe edhe sot e kësaj dite Alana shkruajnë dhe kanë shef që të gjën nga ne. A e mendon që po vjen për shembull Ismail Humi Treshi edhe
Qa do t'i kisha thonë këtyne trive, të cilë dojnë me apliku, ose janë me dyshje, thonë atë aplikoj, a mas t'aplikoj, jo bohë në horë, jo po më shetë dikush, jo. Qa do t'i kisha thonë? Unë do t'i thoja që të gjithë ju që e keni ndjekur këtë loj formati dhe jeni dashamirës ose fansa të këllësëm formati, duhet të aplikoni pa tjetër, sepse është një sfit e jashtë zakonshme si me vetën tuaj, po dhe si dhe ju kundrejt publikut. Në fillim, shumë njerëz mendojnë që është shumë e thjesht të fitosh, po nuk është dhe aqe thjesht me thënë drejten, por kur është një eksperiencë shumë e jashtë zakonshme, sepse ti je me karakteret të ndryshme, shikon limitet e vetës tënde, sa mund të arruash qëtësin tënde, sa i artikuluar se çfarë niveli kende një debat saktuar, sa je i gatshëm të mbash të sfidat buka që publiku dëshiron të shikoj nga ana juaj. Pse jo të jepni dhe një mundësi familjes tuaj që të shikojnë një dimension tjetër tuaj në që mbase se kanë parë për kohë me radhë. Unë flasë nga përvoja ime, sepse vetë mamaja ime kur ka hyrë në këtë program që më erdhi për vizitë më tha që unë po e njoh Kenin 100%, një Ken që nuk e kam njohur për rreth 25 vite, saq jam tashmë. Dhe me vërtet do kisha një kënaqësi të madhe që të gjithë njerëzit që e duan këtë emision të aplikojnë dhe pse jo të marrin pjesë dhe ta shikojnë veten e tyre se ku janë 24/7 në monitorimin e kamerave. Benefitet më thanë keni pas, nuk është jeni një të anashkallum për publikut edhe pse ka përfundu. Jo, asnjëherë. Kena marrë shumë dashni për publikut edhe se dim ka orë njëherë interesant, se sa jena konë mrena, e kena po që ka njës që në mbështesin, po kur je jashtë është pak ma ndryshe, se të nalin njërës në rrugë, të përqafojnë, është shumë ndryshe jashtë. Albion, ti ke qenë njëna prej lojtareve kyçe të sezonit të kaluar, edhe ke qenë, thuje se ma e përfolona, tanë kohën janë marë publiku me ty, mirë po nuk e arritë të fitorja, atë ka dhimët që nuk e fitu? Më ka dhimët shumë se jo pak, se më prej fillimit jëmë njësë me qatë qëllimin me fitu, po kom fitu dishka matë madhe se Vanessa, kom fitu Kenin, edhe jam shumë e lumë tërë që... Edhe jo vetëm Kenin, ke fitu dashninë e tanë popullit? Po, veç... Më ka ardhë shumë rënë, valla, me t'kallë zu drejtë. Më ka ardhë shumë rënë, sa që javën e parë, s'më ishë asë me besu diqysh që ka ndodhë, po realitet është realitet. Mirë, unë e bëndoj që ti e re dhe keme pas shansa tjera në jetë. Më të rekoj që ka është ndodhë me ty, me familjen tëne? Antigona, për momentin, nuk kam kontakt me familjen tëmë, edhe po mundona me gjithë gjuhën e përbashkët. Ishala vjen dita që... Vi prap këtu edhe ju të regoj që... Unë e besoj që ata duhen të kenë reflektu tashmë, të je një vajzë pjekon edhe ke drejt me bëj jetën të anë ashtu si dëshirën ti. A ka në indikacion, a ke folme në njonin për familjarve, apo vazhdojnë me qenë situatë a fare për e tullë? Antigona jo situatën të me dinë ma mirë se gjithë njeri tjetër... Po, ka pas momente kur ata ka im fillu me lëshupe, e qëka ka ndodhë masi që ke dalë? Ska ndodhë ku gjo, kontakt s'ka me ta. Jam të umunu me qitë gjuhë në përbashkët. Nëse ndodhë, na i sen ku me dalë me kalzu publikisht. Po për momentin s'ka ku gjo të re. A ka të bëjnë diqka se familja jote nuk dënë me folë me ty për arsye se mënyra jetesis tane i pengon atyne? Apo lidhët ekskluzivisht me It's My Home? Po, unë në fillim ku më hi pamiratimin e tyne, edhe prej fillimit e ku më posa të që jenë konë kunder kësaj gjoje që ku më bo one, po tani nashta jenë mbledhe dhe shumë sanë tjera që si ju kam pëlqyja tyne, e tash. Si të që tjetë ti po reziston në atë që ka ke ba brenda shpis, edhe ti pe mon lidhjen tonë me Kenin, është bo një dashurie vërtet me s'juve dëve? Unë e prej Kenit nuk heki dorë, edhe nëse është i shka e mirë për mu, ma mërë një që dhe ata duhet mu pajtu, po nuk besoj që kjo ndikon të ata se problemi është që në fillim kër këm hinë këtë emision, këm hinë pamiratimin e tyne edhe që aty ata jënë këthy kondër. Po sa për Kenin nuk heki dorë. Që do të kisha thanë vajzave të reja që dojnë me apliku? Vajzave të reja ju kisha thonë që nëse Kenin i andër, luftoni për andrën e juvë, mos u nalëni, sa do e vështie që të është,
s'pon më dorëzu asnjëherë, sa herë ta von, keni më kon krenar me veten edhe familja, inshallah, kam ju mbështet. A jeti krenare me veten? Unë jam shumë krenare me veten. Mirë. Po, isha kon edhe ma krenare nëse i kisha regulu gjonat me familjen tem. Unë mendoj që vllaznia janë ata të cilët nuk po pajtohen, se unë mendoj që prindet tu edhe jam e bindur që ata nuk do të kishin pas kur gjë kundër. Por, që me ba, mentaliteti jonë e përditem atë për po vjen të uzbut edhe mendoj që ka marrë dhe e kohë shumë shpejt. Ti po vetëm... si do qoftë, unë e komu mundu deri në pikën e fundit, me gjithë një pikë të përbashkë me familjen tëmë edhe ishala, bëhet mirë. Bëhet ishala. Qëfar dalimi ka lidhje ju jashtë edhe brenda? Si është Albiona, në fakt, qëfar dalimi ka Albiona jashtë edhe brenda keni? Po jashtë nuk është se kemi pasur shumë ato debatet ose ato keshkuptime që kemi pasur brenda, gjelozit ose debatet të ndryshme. Jashtë kemi një jetë më të qetë, një jetë që dhe tani po na shkon shumë mirë, kurse brenda, duke qenë dhe çmimin mes, duke qenë dhe shumë banor të tjerë që mundohen me na fut spica për me na përçan nga njëri tjetri, për shkak se ato objektiv kanë vetëm fitoren dhe nuk duat ja din për asnjë gjë tjetër, por ne kemi pasur gjithashtu dhe lohen, po më shumë na intereson edhe marrëdhënia që kishim me njëri tjetrin. Jashtë jemi 100 herë më mirë sepse nuk ndikohemi nga të tjerë dhe po vazhdojmë rrugën tonë. Kurse brenda ka shumë njerëz që mundohen me të përçan dhe me të pa keq dhe me pa veten e tyre mirë. Albion, çfarë dallimi ka keni jashtë edhe brenda? Keni jashtë nuk është çelës, si shukon mrena. Së mrena u kom pak ma ndryshe, po kështu që shëtha dhe keni tash jena shumë rëjvë me njën i tjetërin. A menoni që këta probleme brenda ose jashtë i keni pas, pëse ju e një njëftu fakt brenda? Nëse do të kishit qenë një qifti konsiliduma, do të kishit pas me nën një i tëtë probleme? Mendoj që jo. Besoj që është dhe kjo që thua ti Antigon, që nga që jemi njohur brenda dhe nuk e kemi njohur dhe njëri tjetërin jashtë, edhe Albiona mund të ketë pas aty brenda dyshimet e veta për mua dhe unë për Albionën, sepse kur është një çmim shumë i madh në mes, mendja e njerëzit mund të mendon edhe më të keqen e mundshme, por jashtë i kemi parë gjërat 100% ashtu siç janë, kemi treguar të dy njëri tjetrit se sa e duam, sepse na herë shumë gjëra, sidomos dashuria, nuk është vetëm me fjalë, por është edhe me vepra dhe me... Por më vjen mirë që fal këtij emisioni kam njohur dashurinë time Albionën. Dhe janë disa të mira që të vinë për këti formati, si përveç se ti ke një çmim të madhë në mes, që të vlej shumë, mund të njohësh dashurinë e jetës tënde, mund të ndryshosh dhe mund të forcohesh shumë në karakter, sepse kalon shumë e shumë sfida, unë gjithashtu veten time shoh shumë më të fuqishëm nga ana psikologjike dhe nga ana morale, duke thënë se qetësin kam arritur ta kontrolloj shumë e shumë më mirë, fal kësaj eksperiencë dhe më vjen mirë që e kam kaluar. Keni, une, Albionën e veta për familje, tash më të regom te, a ka ndruar raporti jetë me familjen, për që ke hyni së majom, se më ke thanë që po të shofin ndryshe, po shofin që e pjek. Ata janë shumë krenarë për mua, më vjen shumë mirë që i kam bërë krenarë, janë shumë të nënknaqurë, me Albionën imi takuar me ta, na ka nëruar më të mirën e mundshme dhe të ecim për para dhe të gjenë vetëm të mirën për në dy. Në këtë moment, në du miftu Valonin, me arë se e kemi përgatit një befasi për juve, edhe unë kam qef që Valonin me e të regu. Si po kaloni? Baba i të majhumit, Valon, mirë se erdhen, madam. Mirë si u gjeta, urime për sezonin në rej. Faleminderit shumë. Faleminderit keni. Si keni kalu? Po presim befasin se janë stetë, po presim, qëka po jam i thamë? Janë, këta dy mujë sa kemi qenë po shemë, kemi marrë shumë me punë të televizionit tash, për njësim me forca të reja, sezonat të reja dhe punë të reja. Produksioni Valiant dhe të tabi dhërat një këngë dhe një videoklip. Oh, faleminderit shumë. Ta provoj, mas i ki pas muziken shtu në qepë. Ta provoj ma për mui me njës një karrierë muzikore kështu. Faleminderit shumë. Në të bo edhe i videoklip. Faleminderit shumë. Për ma të tja shojmë, ta shojmë apëdhez njërë. Keni t'ja afroj me qenë prej mui tashëm pjesë First Channel. Shumë faleminderit. Punëtor këto me page.
në rrugë edhe më nisë projekte të reja. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Si shumë e madhe dhe një privilegj që të jenë pjesë e juaj. E pranoni, po? Po, pa tjene. Me qëtë qëfë. Qëpër kongë e ke qëfë me bua, Albion? O, asë po di asë me folë mu. Prej, kur këmë dollë prej emisionit Antigona, ta në kona dhe më thëjsh që njërës pëse s'po provën me knu, pëse s'pja njës me knu, e ki zonin, e ki... Unë e disha që e këmë zonin, po si kisha mundësit. E thashtë s'po di asë shumë e thonë. Të provojmë. Dhe shka do të... Faleminderit shumë. Sigurisht për mes muzicienve dhe producentave të muzikës, e shojmë shka të përshtatët ma shumë edhe. Faleminderit shumë. U të ashtë së pëmpritet. Në gjeni po zemë në manë, u të ashtë së pëmpritet. Ndërsa disa ideja dhe projekti i kom, ku muj me të gjithë vend, shtu që nëse me të vërtet e dërni televizionin edhe jetën artistike edhe përgjësi gjithë këto, ka në rëthoj neve. Unë e kenin ma shumë e shofë në aktrim, me gjithat, sezoni Ismaj Home 3 po janë njësë, unë e Valoni e kemi vetëm një debat, i cili zgatë që sa, dhe si duket për atë ka mushty pak sezoni Ismaj Home, sepse nuk po mundemi më marrë vesht, nështë të mirë mi kaldu publikut, Valon, për çka s'po mundemi më marrë vesht? Unë e me vete një mërhat, po mirë nga vesh, po mirë nga vesh me ty. Po t'je di qenë lemru kandidat të ri, Antigona ka idejnë që sezona të rejtë me qenë me kandidatet e vjetër, të përzi me dy sezonave. Ne kom idejnë me pas me kandidat të ri, kjo është e që s'po di si do tjetë. Gjithmonë ideja Antigonës mundet mu bo dhe ma vonë. Gjithmonë është e... Edhe shto. Unë nuk kisha najtë ma shumë këtu bashkë me ju, veç ju kisha uru që të ardhmen këtë një grime emën që keni marrë të shfridzoni për mirë, t'jep një shembol edhe për të tjeret, që kanë andra dhe që dojnë me qenë pjesë të televizionit, që me kalëzut që nuk nalët veç me një projekt, po mune me vazhdu ma të tje dhe me... Me qenë saj e këto, po shfrytëzojmë rastin me t'i bo disa pytje, mas më ne ikë shumë shpejt. Sepse publiku do me ditë se qka po ndohet me It's My Home edhe a jeni gati, a jeni gati me pregaditje në sezonit. Nga gati imi gjithmonë, po tash ideja është t'i di që kemi full gatë dhe jemi t'u diskutu që me qenë pak sa ma atraktive, sa ma joshse, me pas shpërblime javë për javë, mës me pritë, dhe me thonë sezonën në fund veç me pas një shpërblim. Me pas mundësi edhe këta që janë të qëjtoj një ashtë që nuk mujnë marrë 2 muje, 3 muje, me pas mundësi në marrë, me bogarë, dhe sa të mundët, me ndej mundët me dalë, shumë gjana tjera. Dhe me thamë, ka me pas kontratat të lojlojshme, nuk ka me qenë të gjitha kontratat që njerëti që hynë brenda, detyrimisht duon me nejtë brenda 3 muje, ose sa do që të zgatë sezoni. Me ka me pas kontratat të cilat ka me qenë me hyrje dalje, apo? Po, me hyrje dalje, me mundësin sa mundet me nejtë, është me nësi me qenë pjesë e shohët, sa mundet, sa nuk mundet hek dorë për shpërblimeve, kjo është aja që do tëtë nuk është aty si hënë i në dilë, nuk ka më kone ajo, po ti kime nejtë, po në momentin që vendos me dalë, i hubë disa beneficione dhe kjo është që mi japë mundësin gjithve edhe me marë pjesë, po edhe me qenë loja sa marë. Ka nevoj me qenë ma hapun si programacion ose si format? Ideja, dy arsye kërësore jenë. E parë është që ideja që njërës të cilë shqiptarë të cilë tjetoj njërështë, nuk e kanë mundësin marrë me najtë gjatë. Mujnë me marrë në i pushim, një muj, dy muj, mujnë marrë me provu, ma ndej me e pasë, që ka pëdojnë me bo. Kjo është, për me japë mundësin shumë njërësve që mos më u kurthu, në ato 4-5 muja, 6 muja, 10 muja, sa do të zgatë. Po edhe arsyeja dytë është që me qenë loja sa ma ferë që mos me pasë, do të thëtë interesimin veç të një qmim final dhe ma ndej gjatë mujve po prishët loja përshka këte tendences gjithë sëse me fitu qmimin atërë dhe po hup thelbi i fair playt. Shtu që nëse kemi me pasë gjdo javë, shpërblimet të ndryshme, ka me konë shumë ma letë, ma mire dhe ma atraktive për lojtarët.
Na gjithmonë mendojmë me qenë këtu sa më atraktive. Mirë, atëherë duhet mi tregu shikuesve, duhet mi tregu publikut që ju të gjithë të cilët keni mendu që nuk mund të jeni pjesë e këtij formati sepse ai zgat shumë edhe ju keni obligime atje ku jetoni, provoni, aplikoni se baba i kanë rrur rregullat. Po bajka. Kam kallzu me kopën, ashtu as kemi qenë qartë që do të jetë mundësia, domethënë me najtë sa dush, po në momentin që deli hu beneficionet për... Po, për me fitu çmimin final normalisht, mund të fitosh një çmim javorë ose diçka tjetër. Po. E kuptuam. A, kuptove ti Ken? Po, po, shumë i qartë. Hajtë ma spika dhe i herë. Po që mund të marrin pjesë të gjithë njerëzit dhe që dhe ata që nuk kanë mundësi që të mund të qëndrojnë nga fillimi drejt në fund të programacionit, mund të qëndrojnë për rreth 2-3 javë, javë për javë do të ketë fitues, dhe mund të marrin pjesë pothuajse të gjithë shqiptarët që jetojnë edhe në diasporë që nuk janë prezent në Kosovë dhe në Shqipëri. Jo në shqiptarët, po edhe gjithë popullata e botës, 7 miliard, ata të cilët dijnë shqip. Baf benar në indian. Që dijnë shqip, që dijnë shqip. Albiona kuptove ti çfarë thotë? Po. Unë kam ditë edhe më herët. Do të thonë se po më thotë Antigona, po më thotë që nuk e kanë pas të qartë, qofse paska ditë. Jo, ti e ke shpjeguar po. Ka ndosht se njerëz tojnë gjithë me ditë, është e vërtet, ajo... Po. E tash i bjenë që unë të kom vetë kota? Jo, ti më ki vetë, për mjë sharu dhe njerë të tjerve, kur pytje kotë nuk ka, ka përgjigje kotë. Mirë, apo do këtë atraktive ty të shkjeluja kështu, Albion? Po, interesant, po unë apetja me atë menimin se edhe me pas çmimin qëto jo, nëse dënë me më rritë çmimin final, duhet tani mos me dalë që ato jo që ki mundësi me dalë, po. E tani apet bjen me nejtë shumë gatë, mrena. Mirë, a je këthi puna, ke fillu me punu nëjse? Jo, s'kom fillu, vëlla, ku që halo. Në më hëmë ti potencialisht, je në Ismail Home 3. Unë potencialisht jam në Kong tash. Potencialisht kam i bo Kongën, qika. Kongën me një herë. Potencialisht kam i bo Kongën. Kongën me një herë. Konga është diçka që bëhet me një herë, mundet pun bëhet dhe sa t'jesh mrenda. Videoklipin kanë me ta punu këta djemë, ta pishe këta djemë që shë si konfirmojnë me kry, menzi po presin. Menzi s'po presa të si duke të ke gjithë kush merët me stylingun të në, po? Valaj, nuk e kam një të caktume, po... Ka ke bajagi shoqe që të ofrojnë si shërbime. Na ka qëllu publiku i Gjon, edhe ta është faliminderit shumë krejtve se spedi cëla... Shkruni një mbox ju që po mendoni që mundeni mi abo stylingun për klipin edhe kongën e re që kam i bo Albiona, shkruni edhe për veshje, edhe për make-up, edhe hairstyle, të gjithë jo të cilë keni oferta për Albionin, shkruni Albionis se shpejt kam ardhë klipi. Valon, falim derit për këtë dëfasi. Falim derit dhe për josh, ju dëshoj intervjist kanë shme. Falim derit shumë. Ju presen për pasken për detaja. Shumë falim derit. Falim derit shumë. U gëzu kene shumë, s'po dhe në asë me folë. Faleminderit shumë. Miq, na po vazhdojmë intervjistën tonë, kemi me të familja edhe të qasja se si ju kajmë pa, edhe se si ka ndryshu raporti ju që këtu i kemi dy ekstreme. I kemi ekstremin tonë, familja e cila është te për e knaqën edhe krenarë me ty, edhe i kemi një tjetër ekstrem që nuk po pajtohen akoma. Mirë, si do që tjetë, vazhdojmë me intervjistën. Qka ka ndodhë me shokët edhe shoqët që i keni pasë brenda? Si keni raportet? Mbaj mënd një fjalë që nga ka thënë Valoni, ku kemi qenë brenda, që të gjithë ju që jeni këtu, kur të dilni do të keni vetëm një djalë, pavarësi se ju po bëni këtu brenda, jo këtë e kam shokë ngusht, jo unë për këtë jap jetëm, jo kjo është vlajim, me thënë drejten mardhënje, shoqërore kam vetëm me Aleksin për momentin, edhe me Bardhin kam kontaktuar me Erioni, po që mund them që e konsideroj akoma shok dhe pse kam arruar e gjitha edicion, ka qenë Aleksi, dhe e përshëndes për zemërsisht, sepse nga dita në dit na kontakton me ne, na pyet si jeni, a ju duhet ndonjë gjë, dhe duhet ta falenderoj shumë, kurse me të tjeret përveç këtyne ne i kunje këshumë TikTok nga këto rritet sociale, nuk është se kemi pasur. Po, edhe nga rritet sociale nga kanë artë mira, mu personalisht për shemë nga këto rritet sociale. Falë, asaj fame që mund të themi që ka marrë për jush, ka marrë dhe përfitime nga anë këtyre rriteve sociale. Paktën, për momentin që jam pa punë, kam pasur diçka me qëfar
Me mbjetu. Më marrë dhe me mbjetu. Albion? I tha keni, keni ja, ja, keni për veti, fol. Ti për veti. Na bashkë me kenin, do me thonë me kam fol, keni fol. Jo, nuk është që kom pas. Ok, që po të bëj pytje ndryshe. Hajde. Kënd prej banorëve, të cilë ti ke qenë për ditë të sparë, dhe në ditën e fundit brenda. Kënd prej banorëve nuk do të dëshiroje ta kishe pranë? Ja, kjo pytje është shumë e rrë. Ose, për kënd nuk të merë malë dikur? A mu janë t'ju. Dhe kjo pytje pak. Po qëko ka lidhje? A dhe ata nesër vini intervjis, ka një me thamë për ty. S'ko lidhja ata që folin ku që sështë, unë për veti s'kom qef me për cilë negativitet, se që ka ndodhë mrena aty në shpe ka ndodhë, s'du me bartë edhe jashtë. Sështë që më pengon në i kush. Për kënë të merë mali? Për kënë në merë mali e kom, kështë që... S'ka për gjegje pjerë. Për tjertë. Ti. Kënd... Mu me thonë drejtëm ka morë mali me bo ato thëshe themet e mija, darkës... Për pupën atë ka morë mali. Për pupën edhe me mërgimin, këne nga funi boshim në diskutim, në analizë. Kur e kujtoj këshu në të rësi më mungon e gjitha si eksperiencë me banorët edhe kur mund të shifemi përshëndetemi se fundja qëfar do lejtë gjë që kemi pasur të bënda, ne kemi jetuar, jemi ushqyër me njëri tjetër, kemi kalu sfida bashkë. Pa shka se kemi pas ato rivalitetet, si ku kam qenë nuk keq, edhe në disa raset Albionos ka pas banor që janë munduar me në qëndru pran, por që aty do të kuptem që se cili hynë për të marrë çmimin e madhe dhe nuk është se ke për të kryo shëshëri. Mu përshëndet në adhon me krejt, po të tha për kënd ka marrë malli. E po dhe? E sili pak më ndrysh. E ti për kënd ka marrë malli? Vërë të mësuj për makin se përna kris në i ljë. Ja, ja. Aja s'vjen shpreje heqë se ditë se për me. Për Aleksin, thëmë dhejtëm, ka marrë mali, sepse ka qenë një njeri shumë pozitiv dhe pashka se unë kom pas një farë debati që nga ka eskaluar pak në nërëva e Sipër, po që më ka marrë mali, se ka qenë njeri i mirë, me zemër të mirë, ka pas energji shumë dhe gëgja potencial. Gjithashtu mund të them që më ka marrë tërësisht mali për si eksperiencë, po në veçantë mund të them për Aleksin. Ma im kujtohet më shpesh. Aleks është shumë njëri pozitiv. E përshëndesim Aleksin. Edhe mërgimin do duhet ta përshëndetja, se kam kalu mirë me të. Edhe mbas i kam dalë. A keni fol mas i keni dalë? Më thonë drejtën si shtash Antigon, më shumë kena haste këto TikTok-u e këto rrjetet sociale. Po për të taku, jo. Mirë shumë. Kënaqësi që ju pata këtu, për këtë pjesë të misionit na pembyllim, po shkojmë me një blok publicitar, do të kthehemi sërish me hartat natale edhe me horoskopin, se ju kam përgatit hartat natale për të dy juve. A pajtoheni? Pa, pa, pa. Normal. Me që shkojmë me një blok publicitar, kthehemi pas pak. Mi që jemi sërish se bashku këtu në Madam, ish pjesa ku na merremi me hartat natale. Harta natale është një horoskop personal, ju kam spjegu disa herë, është pozicioni i yjeve edhe planetave në momentin e lindjes juj prej pikpamjes së vendit ku keni lindë, që i bjenë si një screenshot mja bo qelit në atë moment, edhe të gjitha planetat kanë me qenë në një pozicion. Me njerë mas një sekundi, dy, ata kanë me ndryshu pozicion, sepse gjithë shka është në revizje në univers. Mirë po, qaj screenshot dhe qaj opozite planetave na tregon për karakterin ton, kush jemi na edhe qka janë predispozitat tona të dhana nga universi. Harta natale punohet njëherë e njëta mundet mund të interpretu disa herë, jo për predispozita natale, po për tranzitat të cilat janë planetat në levizje gjatë jetës tonë. Zakonisht në Madam, unë e punoj nga një hartë natale për së cilin musafir, normalisht të edituar për ekranet televizive, sepse harta natale është diçka shumë individuale edhe nuk flitet normalisht në prezencën askujt, po duhet me qenë tek e tek. Harta natale unë i punoj online, ju të cilë tjeni të interesumi i pas, mundin i me mshkru në numre telefonit 049-412-999. Aty do t'i kryu një procedurat të cilat janë, ju dërgojnë, ju tregojnë asistentat e mi, në fond të keni një takim me mu online e cilë e zgjatë 4-5 dhe në një orë.
ku do të mund të merrni informatat lidhur me jetën e juaj, predispozitat e juaja, pse diçka ju ecën, pse diçka nuk ju ecën, e tutje, e tutje. E sot kam pranuar me unë shtru kësaj pune edhe Keni edhe Albiona. Normalisht kuptohet që na në televizion nuk i flasim të gjitha ose flasim as 20% normalisht, sepse janë gjana të cilat nuk fliten në televizion. Edhe janë shumë personali, shumë personali. Kështu që të gjitha ta që pranojnë me bo hartë natale në televizion, janë njerës të guzimshëm. Hartat natale për njerëzit e famshëm zakonisht gjinden në internet, sepse s'ka njeri që njëherë një jetë nuk e ka bo një hartë natale për vete, me pasi qka është aja, qka universi në fakt ka pru me neve, çfarë energjie, kush jemi na në fakt. Me qenë se ju dy jeni bashkë, nëse doni mund të abojmë në prezencen, ose edhe pa prezencen në njërin tjetërit, a dëni me qenë këto kur të lezohet harta për të dhëtë juve? Se mua nuk është asla problem. Nuk është problem, mirë, po kemi një disa gjana për Kenin të cilat nuk i din, edhe kë kam një disa gjana për ty të cilat aji nuk i din. Normalisht sepse ka gjana të cilat ti asë për vete nuk i din mirë, si duhet, jo ti, po asë njoni prej neve. Momentalisht, kompjuterin e kom defekt, e unë përboj me përmes telefonit. Keni është në djel, është peshore, dhe më thanë është shej peshore, kurse nën sheja e Kenit është peshku. Qëka i bjen me qenë nën shej peshk? Peshorja si shej, peshorja është si shej e disiplinume, është shumë e maton, është diplomate, peshorja e donë të bukrën, i donë senet me vlerë, i donë senet bukur rrëth vetës, poster, me qenë të regullu me mirë, i donë senet e shtrajta. Për një peshorë është shumë e nënsi tjertë me menu që peshorja o mirë, që është në regull edhe që duket bukur edhe që i ka tona gjanat që ka i nevojit e njetë. Mirë po, e kundër të jote është nënsheja jote, peshku. Peshku është intuitiv, është artist, është i pabindun, nuk pajtohet me regullat. Për një peshore pajtohet me regullat, se ke problem. Kurse peshku nuk pajtohet me regullat, nuk dënë kufizime, nuk dënë me ju limitu qka do. Sepse kjo peshku e dënë oqeanin edhe të notoj sa do vetë. Pse që është kjo kur unë flasë për peshku, unë se di. Se që di gjenë dhe një karakteristike unë edhe të kam thonë që besoj horoskopit se. Të dua. Mirë, kë kombinim i ascendentit tanë edhe të djelit, na bjenë të kjo. Manë prej një djali cili në momente të këtu më shumë i disiplinum, shumë pro regullave, të një djali tjetër i cili nuk pranon asë një regull, rebelohet, do jetën e vetë ashtu si eshe vetë. Është intuitiv, ja, indjen njerëzit, indjen rëthonat e tutje. Një stelion planeta që kënë në shpinë e dy që janë në demë. Janë me të përse dy planetat, në këtë rast i kemi tri. E kemi Jupiterin, Saturnin dhe Hanën në fushën e dytë për ty në shpinë e dytë, në fushën e dytë për ty Keni në demë. Kjo i bjen që të gjatë jetës tonë kemi ndryshu shpia shumë. Kemi gjetë rahatin në shumë vende, jo vetëm në një vend. Kjo i bjen që je i sridum për fushën e dytë. Fusha e dytë, ku do që i kemi ma të e përse dy planeta, në cilën do fushë që i kemi ma shumë se dy planeta, i bjen në thonë stelium planetash, ajo nga të regon që ti në atë fushë je i sridum për universit. Aty këtë detyra me bo. Ata janë gjanët e cilët ty të ngrehin me i bo njetë. Në fakt, shpia dytë është shpia e pareve, edhe shpia ku jetojmë na, ambientin në të cilin na jetojmë. Tash, ti e ke Jupiterin vërtet në shpinë e dytë. Jupiteri është benefiku më i madhë, planeta e cilë i bjenë të mirat më të mira, më të mëdhajat mundshme materiale. Për e ke edhe Saturnin aty, edhe Hanën. Mirë po, Jupiteri jëtë natal është retro.
që i bjen t'i kur me t'pare nuk kemi mujt me i bo t'mirat materiale. Me tendencën e parë. Ty të duhet me provu disa herë që ma arrit të një qëllim ku ti e ke qëllimin. Material jam të folë gjithmonë. Këtë duhet pak ma shumë durim. Mirë po punë të cilat kërkojnë disiplinë. Punët në të cilat kërkojnë disiplinë, ti kemi qenë shumë i sukseshëm, edhe shumë kemi mujtë me arritë. Dhe më thonë, nëse flasim për parit të cilat vinë shumë edhe shpejt, e ke thuja se të pamundur me i fitu, vetëm nëse të nëtonë shumë herë. Kurse të punët të cilat kajnë disiplinë, kërkojnë disiplinë edhe kërkojnë përkushtim, por të cilat ti detyrimisht duhesh me i dashuru, me i dash që ato punë, sepse kemi edhe hanën mës me harru, ti ke marrit sukseset mëdhaja edhe kemi pas të mirat të mëdhaja materiale. A kuptove? Isha, thash ishte. A ke njoftë kësat e vetja? Me thëmë drejtën në Antigon, durimi mu jam pak i padurushëm, por kam një të mirë që kur gjën që dua, ta arri nuk ndalem kur. Jam i padurushëm për shumë gjëra në përgjithësi, për në veçanti kur du t'i shka me se s'bën, i vejmë ka pasë edhe gjithmonë i arri qëllimi. Hana po ashtu na fletë edhe për nonën, deri sa e djalë beqarë, kurse për gruan, kur të martohesh. Keni në fakt e dëshiron një gru e cila është në shpi, kujdeset për familjen, është stabile, është e qëndrushme, edhe besnike. Këtë janë për dispozitat kryesore që ty të pëlqejnë për me i pas një femën që me qenë nesër, ose mas nesër, gruaja jote. Flasim për po i ka përcej shpijat, po flas vetëm për shpijat kryesore ose për shpijat të cilët i kemi të shenjuara me planete. Fusha e gjashtë, Venera në Luan. Venera është planeta e të mirave materiale, është konkrete, simbolizon të dashurën në hartën natalit të një mashkulli. Hana simbolizon nanën ose grunë, kurse Venera simbolizon dashurin, të dashurin, ose femnen deri sa të bëhet nana e fëmijëve tu. Mas nej, ajo bëhet hanë për ty, jo Venera ma. Venera, do në ty të përqenë femna që e majnë vetën, që doken bukur, janë të mirë mbajtune, janë të kuruara, të mirë me sjedhet bukra aristokratë, pëlqen shumë kur një femën bjen sy, edhe kur ajo bjen sy me vërtytet e veta, jo me vulgaritet, po me finesa. Me klasë, me finesa. Po, djelin në shpinë e shtatë, du më thonë të qërëm, djelin në shpinë e shtatë, djeli edhe Merkuri, i ke dy planeta në fushën e shtatë, fusha e shtatë është fusha e martesave, e partnershipit, edhe e raporteve të formalizuara, që i bjen raporteve me letra. Mundësia e mirë e jotja është me djelin në shpin e shtatë, që gjithmon të takosh në jetë një njëri i cili të ka dasht për atë moment. Me siguri ke përvojat e tila që njetën ta në kajnarë njerëzit e duhun në kohën e duhun për ty. Me thëmë drejtën ka pasur, rraste për shemë ku unë më është nevojitur. Qëka di unë, dvynë diqka në gjyqë, të e takon një dikon që punon në gjyqë. Po, dhe vërtetë. Kështu është. E takon si rrasisht dikon që të vynë bashkë për njatë. Po, shumë vërtetë. Për njatë punë. Kjo është cilësia që na jep djeli në shpinë e shtatë, po ashtu e kemi edhe një Merkur të pozicionum në shpinë e shtatë në peshore. Tash Merkur është informatë, është mënyra se si na flasim, mënyra se si na mësojmë, është mënyra se si na komunikojmë me të tjertë ose marrim informacion. Kure kemi Merkurin në shpinë e shtatë dhe në peshore, ti e shumë i krijum për diplomacije, i krijum që më mujtë me majtë baraspeshen në një shoqëni,
me mujt me majt nivelin e muhabetit aty ku don ti me majt, edhe komunikon me shumë diplomaci edhe me shumë mirësjellje. Një gjë që e dim edhe prej It's My Home-it, e ke vërtet komunikimin, edhe duhesh me e përdorë sidomos kur janë pyetje me i rregullu punë dikujt tjetër. Kur duhen mu palët me u pajtu. Kur diplomacia. Po, ata duhesh mi përdorë se e ke veti edhe vërtet. Flasim tash për shpinën nëntë. Shpia nëntë, po ashtu e kemi një stelio, me kemi Hironin në shpinën nëntë, e kemi Pluton edhe Marsin. Tash, shpia nëntë, shpia udhëtimeve, mësimeve të larta, djenisë, ma tepër se sa shkolla e mesme, ti ke këto planeta në shiqetar, edhe në shpinën nëntë, dhe më thonë i kenë shpit vetë. Keni, unë nuk e di si ka shku puna me shkollën tane, por ti e ke mundësin për universit që ti kesh tri shkollat e mdaja, jo vetëm një. Bile njënën e ke, si me thonë si, pa pritmas ka me të dhanë mundësia që ti me u shkollu ose me arrit një prestigj sa i përket shkollimit lartë, edhe pse ti je i rebelum në këtë sferë. Jo i rebelum, po a ke, ose më t'intereson edhe shumë jepësh masësaj, edhe me njerë të nesër të hupi interesimin fare. Kjo ndryshon të ti, dhe më thamë, nuk e ke stabilitetin në dëshirin tane për me u shkollu ose me mësusen dhe treja. Por dije që ti ke me mësusen dhe treja edhe pa hiri, edhe rastësisht, edhe ka me tram njëtën tane, me nejtë me njështë që kanë me të mësu shumë gjana, edhe shumë të vlefshme për ty. Kështu që shqiptari nuk është shumë i theksum të ti, ke stelium të shqiptari njëtë si të demi, logarit që ti duesh me qeni gatshëm me mësu gjithmonë, gjana treja dhe mundësi treja njëtë. E ke një Mars të pozicionom shumë bukur, kështë ty vullneti nuk të mungon, sa i përket përgjësi jetës, se Marsi nuk është vullneti në mësem, Marsi është vullneti në përgjësi përgjithshka. Ti ke një vullnet mirë, edhe Marsi jo të është i pozicionom shumë bukur, por kjo aktivizohet vesh nëse jeton jashtë vendit ku ti ke lindë. Mundësit e tua për me përfitu edhe për me ukryu edhe me zhvillu edhe me bo një karjerë duhet me qenë jashtë Tiranës. Normalisht e Tiranën këtë rast është vendi i lindjes. Sepse e gjithë kjo ndodhë në shpinën nëntë që është shpia e jashtë shtetit. Apo kuptan? Po të kuptan shumë mirë. Këto dy planetat, këta janë planeta Urani edhe Neptuni janë të largë, këta poshtu ti kënë shpinë 11 edhe të 12, që janë shpia të pavedishme edhe nuk ke shumë influencë në ta, ose ata nuk ka një shumë influencë në ty në përdiqëmëri. Ka një influencë sa i përket jetës e përgjithshme. Flasim pak për elementet, ti ke elementet e flakës ajrit edhe të tokës të mirë krijuara, i vetëmi element që mungon në karakterin tonë, mungon bajagisi shumë, është uj. Tash, kur në mungon elementi uj, jo që në nuk kemi emocione, por nuk din me i kalzu. Ti ken nuk din me i kalzu emocionet e tuat vërteta. Shumë her njetë ka ndot me i kalzu krejt gabimisht, me i tregu krejt gabimisht. Tu përpjek me kalzu diqka, farën tjetër sen njerëzit kuptojnë piteje. Kjo është shumë e vërtet, me thënë drejten. E kam vënëre këtë gjekë e vetja ime shpesh, edhe e kam kuptuar që nuk jam në gjendjen që ti... Artikulojsh farën mirë ata që kanë djenë. Kjo është mungesa elementit uj në karakterin tëndë. Për para, astrologia, edhe astrologia ka zhvillimet e veta normalisht, po
Por por kanë thënë njerëz të cilët ka, nuk kanë emocione. Jo. Është e pamundur njeriu të pas emocione. Ju keni emocione si të gjithë na, mirë po ju nuk jeni në gjendje me identifiku. Ose edhe në fund fundit nuk jeni në gjendje me ditë sakt. Në këtë njeri jetoj rrejt, apo jetoj e dasht. Apo jetoj e kur ke kështu me dyshe, normalisht kur e ke dikon afër në nënstop e kuptan, po kur e takon dikon për herën të parë, nuk e ke atë ndjenjen, nuk e ke atë ndjenjen emocionale, nuk e kupton sakt se çka po ndjen për çat njëri. E që me i shprehe, me i fol edhe më azor. Kështu që ta dish, këtë dije më vjerë këto që keni, nuk është ndjenje me i shprehe emocionet e veta. Nuk është i kriju për universit që keme dit me i me i lulis, me i spjegu ata. Edhe, po e mire e kësaj është që barem nuk rajnë, nuk mundet. Apo kuptanë? Në gjithë se këta predispozita tjera, Natalia i ka edhe peshku, edhe peshorja, na japin një kombinim ku intuitivisht e bon se cilën vepër me një diplomaci edhe me një mendim shumë ma për para. Nuk mund është ti me bodi qka tash për tash. Gjithmonë keme qenë... Nuk e planifikuar. I planifikuar. Kaq, sa i për këtë hartës tonë në tale, sepse normalisht është e editume edhe nuk mund me i përdor privacitet tjera. Duke marë prasysh që jemi në ekranet televizive. Po qilim tash hartën e Albionës. Albiona, ta kam dërgua ke pa, ajo është kja. Ta shenjë, kurios njëzit e ditë shkënjë në Albionës. Qa shenjë e? Shenjë, hanë, djeli, si kryesori, është në ujorë. Në më thanë, Albiona është në nënshejë në ujorës, ujorit, po në nënshejë e Albionës është gafore. Është një kombinim bajagi i rëndë për të bajtë, sepse ujori është shumë human, është një njëri që gjithmonë mendon për të tjerët, është një mendim që është gjithmonë që qka është ujori brenda një rethi. Ujori është ai që guxon me bo gjanët që tjerëve nuk i shkojnë asë nërmen. Ujori është e ardhmja. Një ujor, se cili pineve që e kja një ujor në familje, unë i kam 2-3, kam pas babin, nanën, edhe vajzën e kam ujor, kanë qenë avangarda e kohës vetë. Kanë guxu mi bo senet kur tjertë janë qudit me guximin e tyne. Ujori guxon me i bo gjanët të cilë tjertë nuk guxojnë. Që për shembul, me të spigu qka është ujori. Ujori është aje shaj i një njëriu duke i derdh uj, duke i derdh ujnë, duke i jap uj njërzimit, jo. Nuk është uj, aje është eter. Eter i bjerë me thonë është djeni, është vedisim. Ti je e thiron me vedisu rrethin tonë, me vedisu familjen tonë. Ti keme kalu në periudat këqia e të zërshme. Ti e din që edhe shejtor ti e besimtare, kanë kalu në për periudat shumë zërshme, për me arri qëllimet e veta. E ti e njona prej aty në njerëzve të cilët keme kalu në për vështirësi të më dha, për me i vedisu tjertë edhe vajzat tjera në familjen tane. Apo kuptan? E po tash në nësheja në të cilën ti ke lindë, të emociona. Në nëshejë në të cilën ti ke linë, në jep një karakter gafore. Gaforja është frikacake. A ki pa një gafore në ujë kërë e shëfti, veç i afro është kështu e më shefet. Ajo nuk është, ajo vetëm duket jashtë e fort. Se ka atë shpindën shumë të fort. Po me bo mja shpërthy, mja qilë shpindën e emrenë është shumë qëllë. Shumë është e butë. Që i bjen me thanë, i tregosh njerëzimi që e fort, po në fakt brenda vendës ti prekësh për gjithë shka, ti prekësh edhe për gjanë matë voglën të mundshme. Po kur nuk e tregon që e prekon? E më shef ata, si gaforja. Gaforja, e më shef ata, vetëm s'ka johet. E kemi një han,
Në shpinë e parë, në Luan, Hana në shpinë e parë në Luan, na flet për një vajzë e cila është shumë e lidhur me nonën e vet. Na flet për një vajzë e cila emocionalisht mos kishte qenë si ishte pozita ti çdo vendim ose çdo send të jetës tone nuk do të kishe bërë kur pa folë me ta. Kur ki qenë e vogël, a ki pas nanën këshilltare kryesore? Po. Dhe jetë a një me shke, më së më rëzit. Ka marë mali për nanën e. S'po më nëllën lotë, në le qatë kamerë se... Ja, spinalim kamerën, po unë e pithëm nënës tane, gjejë mënyrën falë me vajzën tane. Sepse na shpesh si prind nuk e gjejmë një gjuhët përbashk me fëmijët tonë, por kur mos e harro që fëmijët tonë e dinë më mirë se na. Na e dim që është na, edhe është jetu në kohën tonë, e këta e dinë si jetohet sotë. Kështë që është mirë, me e gjithë mënyrën me folë me Albionën të lutë. Vazhdojmë me hartën natale, po flasim pak për dashninë. Hajde. Hajde për dashninë. E kemi një Pluto në fushën e 5, dhe gjë mirë t'i djallë. Pluto në fushën e 5 në bjen vendimet shpejta, të cilat ti merë për me u bo bashkë me dikon, edhe me unda me dikon ty nuk t'vynë shumë kohë, kur ty të mbushet kupa, ajo ndodhë mërëna sekundit. Edhe ti e ndërpren, ose e fillon diçka të re. Pluto, si planet, është shumë e thellë, edhe shumë e msheftë. Po vendimet e Plutos janë të pa diskutushme. Nëse Albiona një moment të këtu mbjen vendim me shkëput më diçka, ajo është e pa revokushme, e pa këthyshme nga mrapa. Ashtë ashtu e Albion? Qashtu ashtë vesh me Kenin ka ndryshu. Me Kenin, po ti nuk e ke pru vendimin e vërtet. Nashta veç e këmë thonë kështu. E ke thonë veç kështu, nervozësi për. Flasim për një Venerë në shpinë e 6, të ti e një vajzë cila... Po kjo lidhët edhe me... Lidhët edhe me punën tëne, sepse... Shpia 6 është shpia shëndetit e motrave medicinale, mjekve e këtyre t'je ke Venerën aty edhe shumë dashuri, me shumë dashuri kishe punu punën me indihmu dikuj. Qëfar të loj punën e të cilin t'i kishe me një vetën që je në t'u indihmu dikuj. Shumë e vërdit. Ajo t'knaqë shumë edhe t'bën muni vlefshme. Lasim për shpinë e 7 ke Neptunin edhe Uranin. Shpia 7 është shpia martesave, këtyne raporteve. Po, vetëm aty kemi të bojnë me Neptunin i cili të tlenë gjithmonë të pa... Neptunin është mjegull, Albion. Neptunin është mjegull, ti dhe me thonë, kur nuk je e qartë se qka është në raportin tanë, qka është tamam në raportin tëndë. Nuk e ketë, nuk mundesh me e pa që ato, sepse Neptuni në fakt është mjegull. A din qësh është ajo, si kur jetu vëzit t'i kërë në mjegull, t'i e din që rruga që aty. Po se shë. Vësh nuk e shë. Që kjo pozit t'i t'le imirohet të shpia 7 të raportet e tua, si dhe mos këta raportet e faqgjate. Mos kërko me e pas qartë të ardhmen, se nuk e kemi pas qartë kur dhe e ke Neptunin shpinë e 7, ajë Neptun ty të abonë mjegull, vizionin tonë që shti e shef partnershipin në të ardhmen. Apo këpten?
Që kjo për shembull është një gjë që mundet me të ndihmu për të ardhmen, kur ti kërkon një siguri prej partnerit tënd, sepse e ke mungesë kur jeni mjegull, ti gjithmonë kërkon siguri. E ti në raportet afatgjate jeni mjegull, sepse e ke aty Neptunin, mirë po a ke edhe Uranin, i cili gjithmonë befasan, edhe i ka 3 maje, 3 sukseset më dhaja sa i përket raporteve. Në shpin e 8 i kemi 3 planeta, është Dielli, Merkuri edhe Jupiteri. Shpia 8 është Albion, me të thonë, me pak fjalë, nëse e gatshme e pranu para publikut, me që se na nuk e dim, edhe pse ti ke qenë një smajon 3 muaj, po ti e ke përjetu vdekjen disa herë. Shumë e vërtetë. Po donë me mështive që me kajtë. Jo, s'po du me mështime të kajtë, po du me të kaldu që ti ke, i ke mbijetu vdekjes disa herë. Hajë se na kaldzan në herë. Ka më ardhë kohë. E kemi shpinë e 9 dhe Marsin, Marsin e peshkë. Ti je sukseshme në punët e tua, por duhesh me qenë kreative në të punë, duhesh me i dashtë. Mundesh me punu vetëm punë kreative, të cilët kanë me t'jap hapsin me shpalos brendësin tante. Shpia 10 dhe Saturni, bërtet bjen me hek për pare, me punu shumë, po kur të fiton, fiton shumë. Edhe fiton stabilitet. Kështu që kjo është afërsisht harta jonë të natalit, se i përket elementeve, që t'i shofim edhe tuat. Jo, ti e balansume. Ti e balansume sa i përket elementeve, ndoshta pak, ma pak, ndoshta pak, ma pak, jo, të gjitha janë rregull. Sa i përket elementeve, ti ke të gjitha elementet me të pozicionuara mirë dhe je balansuar me sa i përket ndjenjave tua, edhe ndjenjave dhe mendimeve edhe vullnetit të gjitha këtyre, janë rregull. Kështu që kjo është harta jote natale, Albion. Faleminderit. E edituar normalisht se jemi nga në ekranet televizive. Ju faleminderit njerëz që ishit pjesë e imja sot. Mu më duke se unë jam knaqë shumë, si dhej, e një knaqë që ishë Allah, e një knaqë që të rësion. Ima knaqë dhe ma shumë, faleminderit shumë për ftesën, ishte të knaqësi. Edhe unë faleminderit shumë, shumë Antigon, që na dhe këtë të ftesë të jemi për sëri këtu ke ju. Ishte një emision shumë i bukur, ku mësuam dhe shumë shumë gjëra të reja. Ti beson në astrologji edhe shumë. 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 Unë dikë e pyes në radhë parë për emrin, gjëra dytë që pyes është direkt shenjë horoskopit, se mundohem me më kallëzua i për vetëm e vetë informacion. Në këtë shekull shumë njerëz po apasionuan më astrologjie. Unë ka një 6 vjetë që e studioj, edhe është jeta jeme, me pato nuk zdi se kisha funksionu. Shumë drejtë. Pëlqej harta natale? A ki punu në herë, më herët? Jo, nuk është se kam punuar, thjesht di këto karakteristikat e shenjave, të aerit, gjarët. Ulemi një ditë, për qef, me një orë kohë kur të kesh, edhe të analizojmë bashkë. Pa tjetër. Albion, faleminderit. Faleminderit shumë dhe juve. Miq, kjo ishte e gjitha për këtë madam, jo e dini çka duheni me bo, edhe mos harroni, t'jeni shumë të butë me veten, edhe shumë të kujdesshëm me të tjerët. Mirupafshim.